Vendimi i presidentes së Kosovës Vjosa Osmani për të shpallur non grata dy zyrtar të zyrës së ndërlidhjes ruse në Kosovë ka irrituar Moskën. Osmani bëri të ditur se këtë javë kam kërkuar nga zëvendës kryeministria, njëherësh ministre e punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla-Zhvarc, të shpallë persona non grata dy zyrtar të zyrës ndërlidhse të Federatës Ruse në Kosovë për shkak të aktivitetit të tyre të dëmshëm, i cili ka cënuar sigurinë kombëtare dhe rendin kushtetues të Republikës së Kosovës. Dje, Ministria e Punëve të Jashtme ka nxjerr vendimin për shpalljen e këtyre dy zyrtarëve rus persona të padëshirueshëm dhe në të njëjtën kohë ka njoftuar institucionet ligjzbatuese dhe autoritetet përkatëse për zbatimin e tij. Për këtë çështje ende Ministria e Jashtme e Rusisë nuk ka dhënë ndonjë deklaratë eksplicite, por ambasadori i Moskës në Beograd, që u bë protagonist gjatë trazirave të targave, ka sulmuar NATO-n por edhe Kosovën. Ambasadori Aleksandr Boçankarshenko deklaroi se Rusia ka çliruar Serbinë e ka krijuar si shtet ndaj do ta vijojë rolin e saj kyç në këtë drejtim, duke mos lejuar asnjë kthim prapa. Fituam dhe vendosëm lirinë dhe pavarësinë tonë, vlerat tona të përbashkëta, të cilat janë ende baza dhe themeli i zhvillimit si të Rusisë ashtu edhe të Serbisë, tha ambasadori Boçankarshenko, i cili ka bërë presion politikanëve serb se kanë harruar se vendi i tyre është çliruar nga Rusia. Ditët e lirisë si vjet i referohen edhe 1 nëntorit, ditës së çlirimit të Beogradit në luftën e parë botërore. Bashkëpunimi dhe mbështetja e Rusisë atëhershme ndaj Serbisë në luftën e parë botërore është harruar pak dhe ishte shumë e rëndësishme për të mos thënë vendimtare gjatë të gjitha ngjarjeve, luftimeve dhe fitoreve në fund që çuan në çlirimin e Serbisë dhe Beogradit në 1918-ën, tha Haraçenko. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.